Mbaje mend këtë datë, 18 dhjetor, kur energjia e fatit ndryshon drejtim për 6 shenja. Data 18 dhjetor shënon një pikë shumë të ndjeshme energjike që nuk duhet injoruar. Kjo nuk është një ditë e zakonshme dhe as një paralajmërim simbolik. Energjia e fatit fillon të ndryshojë drejtim në mënyrë të qetë, por shumë precize, duke prekur vetëm disa shenja. Vendime të shtyra, situata të bllokuara dhe ndjenja të pasgjidhura kërkojnë përgjigje. Ajo që ndodh rreth kësaj date përcakton drejtimin përpara fundit të vitit. Akrepi, data 18 dhjetor shënon një kthes të fortë për mënyrën si përballesh me të vërtetën. Energjia e fatit po të nxjerr nga prapaskena dhe nuk të lejon më të veprosh në heshtje. Në punë, një situatë që ke vëzhguar prej kohësh merr formë të qartë dhe të detyron të zgjedhësh pa më dyshje. Nuk është moment për strategji të fshehta, por për vendime të pastra. Në marrëdhënie bëhet e dukshme kush qëndron realisht pranë teje dhe kush thjesht ushqehet nga intensiteti yt emocional. Financiarisht, kërkohet maturi sepse një lëvizje impulsive mund të prish ekuilibrin. Energjikisht, kjo datë sjell pastrim të brendshëm dhe largim nga iluzionet të vjetra. Fati po ndryshon drejtim për të vendosur në një pozicion më të fortë dhe më të sinqert me veten. Nëse e pranon këtë ndryshim pa rezistencë, hapet një fazë ku fuqia jote përdoret me mençuri dhe jo me lodhje emocionale. Luani, 18 dhjetori ndikon drejt për drejt vetvlerësimin dhe mënyrën si kërkon vëmendje. Energjia e fatit po të tregon qartë ku ke dhënë shumë pa marrë respektin e merituar. Në punë, një reagim ose mungesë reagimi të bën të kuptosh nëse je i vlerësuar për atë që je apo vetëm për atë që ofron. Në marrëdhënie, kjo datë sjell sqarime të heshtura, por shumë të forta. Financiarisht, është moment për riorganizim dhe ndalim të shpenzimeve që bëhen për imazh. Energjikisht, kjo periudhë pastron krenarin nga nevoja për miratim të jashtëm. Fati po ndryshon drejtim për të mësuar se drita jote nuk duhet shpërndar pa kriter. Kur e kupton këtë, fillon një fazë më e pjekur, më e qëndrueshme dhe më e sigurt në çdo aspekt. Kjo datë shërben si filtër i fuqishëm për gjithçka që nuk përputhet më me vlerën tënde reale. Binjakët. Energjia e datës 18 dhjetor ndikon drejt për drejt mendjen dhe zgjedhjet e tua. Ke qenë i shpërndar mes shumë ideve dhe mundësive, por tani fati po të kërkon fokus absolut. Në punë, një vendim i rëndësishëm nuk mund të shtyhet më dhe kërkon përkushtim të plotë. Në marrëdhënie, komunikimi bëhet vendimtar, por vetëm nëse është i sinqert dhe i drejt për drejt. Financiarisht, kjo datë kërkon organizim dhe kontroll për të shmangur stres të panevojshëm. Energjikisht, lodhja që ndjen nuk vjen nga puna, por nga shpërndarja mendore. Fati po ndryshon drejtim për të mësuar të zgjedhësh cilat ide dhe njerëz meritojnë energjinë tënde. Kur bën këtë përzgjedhje, mendja qartësohet dhe rruga përpara bëhet më e thjeshtë. 18 dhjetori shënon kthes drejt stabilitetit mendor dhe emocional. Peshqit, data 18 dhjetor shënon një ndryshim të thellë emocional dhe shpirtëror për ty. Energjia e fatit po të çon drejt një faze ku iluzionet nuk mbahen më gjallë. Në punë, ndjen se një situatë nuk të përfaqëson më dhe kjo ndjesi nuk duhet injoruar. Nuk është konfuzion, por sinjal mbylljeje. Në marrëdhënie, bëhet shumë e qartë kush të kupton realisht dhe kush vetëm përfiton nga ndjeshmëria jote. Financiarisht, kjo datë kërkon durim dhe shmangje të vendimeve emocionale që mund të krijojnë paqëndrueshmëri. Energjikisht, po çlirohesh nga pritshmëri të vjetra që të kanë mbajtur të lidhur me të kaluarën. Fati po ndryshon drejtim për të mësuar të vendosësh kufi pa ndjenjë faji. Kjo datë nuk sjell zhurmë, por sjell qartësi të brendshme dhe një ndjenjë lehtësimi. Nëse e dëgjon këtë ndryshim dhe nuk e kundërshton, hyn në një fazë ku ndjeshmëria jote bëhet forcë, jo barë emocionale për veten. Britsjapi, 18 dhjetori prek drejt për drejt strukturën dhe drejtimin afatgjat të jetës tënde.
Energjia e fatit po të kërkon të ndalosh dhe të rishikosh themelet mbi të cilat ke ndërtuar. Në punë, përgjegjësitë rriten dhe bashkë me to vjen nevoja për vendime më të pjekura. Nuk është moment për rrezik, por për konsolidim. Në marrëdhënie, bëhet e dukshme nëse lidhjet janë ndërtuar mbi ndjenjë apo mbi detyrim dhe zakon. Financiarisht, kjo datë kërkon planifikim dhe disiplinë, jo lëvizje impulsive. Energjikisht, ndihesh i shtyrë drejt rregullimit dhe jo drejt rënimit. Fati po ndryshon drejtim për të vendosur në një pozicion më të qëndrueshëm dhe më të fortë. Kjo datë shërben si filtr për gjithçka që nuk përputhet më me rritjen tënde personale. Nëse vepron me qetësi dhe maturi, krijon stabilitet real për muajt që vijnë. Peshorja. Energjia e datës 18 dhjetor ndikon drejt për drejt marrëdhëniet dhe ekuilibrin tënd personal. Fati po të tregon qartë se ku ke bërë lëshime për të ruajtur paqen dhe ku ke neglizhuar veten. Në punë, bashkëpunimet kërkojnë rregullim dhe qartësi, sepse një situatë e paadresuar po ndikon më shumë se sa mendon. Në marrëdhënie, një e vërtetë e heshtur del në pa dhe nuk mund të injorohet më. Financiarisht, kjo datë kërkon vëmendje ndaj detajeve dhe dokumenteve për të shmangur gabime. Energjikisht, po shtyesh drejt vetrespektit dhe vendosjes së kufive të qartë. Fati po ndryshon drejtim për të mësuar se balanca nuk arrihet duke kënaqur të gjithë, por duke qenë i drejtë me veten. Kjo datë shënon fillimin e një faze ku zgjedhjet bëhen më të pastra dhe marrëdhëniet më të sinqerta. Shkruaj në komente shenjën tënde dhe fjalën 18 dhjetor. Bëj like për të aktivizuar këtë kthes energjike. Abonohu që të mos humbasësh mesazhet vendimtare. Dhe shpërndaje këtë video me dikë që duhet ta dëgjojë para kësaj date.